S'po dalmi. Po të veta ka qenë prijës Hashim Thaçi, a e vete qëto? E, Hashim Thaçi, jo si ka qenë prijës, po ka qenë ikon i historisë dhe i UÇK-së. Ikon, ikon, nuk ka vlerë më të madhe si më konë këshilltar i UÇK-së për politikë, për gjithçka. Do më thonë këtë bota ka deklarata tina që kanë qenë se truri i UÇK-së, truri i UÇK-së ka qenë Hashim Thaçi, se truri mohet politika të tij. A din, a din çfarë, a din sa po ja rëndon gjendjen atina? Unë po mirë kesh. Ai që 5 vjet e gjysë Unë aty po ja, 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 jam ko kërkush. Ja, po ja, s'po thotë se truri politikës. Ja, s'po thotë truri thash, nuk ka qenë. Nga, veç sa gaz. E vur çof për Gaz, problemi nuk jeni të marr. Jo, jo, ka qenë truri, truri ka qenë. Ja, ti po thu prijësi i UÇK-s, ai ka qenë larg vija frontit. Nuk do me thonë për shembull me qenë truri. Ja, po do me thonë që s'ke luftuar e s'ke kon kreu UÇK-s. Po pa s'ka pas shtab për ditë, s'ka pas kurrgjë. Quhet protesta në Prishtinë. Ja, shtab përgjithshëm ka po. Kush ka vetë? Po Hashimi, a ke vetë Hashimin a me gjujt shko ai? Po në më kush ka vetë këto me mu, na jena kon për rëndësishëm. Ai ka qenë truri ju. E Musa, a ke vetë Hashimin sa ke gjujt me snajper ka me vra, ka mos me vra? Ja kur. Pa se një. A ke pona? Pa ai oj o bre burra ai nuk ka nejt me këto se s'ka pas një ai ka nejt. Go. Hashim Thaçi ka qenë truri ju që kes, truri, truri. Se ka dëgjon me vëmendje diçka. Unë. Mundësia më e artë në luftë, mos mu grith, as mos me t'hangër mi skuja dash me kom me bashkë me Hashim Thaçin. Gjene një njeri që është grith që ka qenë me Hashim Thaçin gjatë një vit e gjysë lufte. Gjene një njeri që është grith. Adem Jashari. Me Hashim Thaçin që ka? Jo, na e kemi dokument. Me Hashim Thaçin. Na e kemi dokument, do Na e kemi një dokument që nëse do ta Mos ngot, mos ngot, mos ngot, që nuk më kuptove. Jo të kuptova. Një njeri që ka bashkëpunuar me Hashim Thaçin gjatë. Që ka bashkëpunuar dhe unë po të them. Gjatë luftës. Gjene veç të se u grith një herë. Mundësia më e artë mos më grith. A do tjetër, Sabit Geci. Çka? Është plagos. Ku, me ka nuk ka? O qysh? Me ka nuk ka? O kon me, nëse s'gaboj, me Gania. Me Hashim Thaçin që kon po, dikush shok i tij ka pas luftë. Po shok i tina. A u kon dikush me Hashimin që u grith në luftë? Po çka do me thonë kjo? A vra dikush në luftë? E çka do me thonë kjo? Ti do me thonë po patjetër e kon dish më qenë pjesë e luftës për më kon drejtori drejtorisë politike? Shumë gabim, gabim një pak se nuk keni në temë. Hiç. Jo, unë jam temë, gozë. Albin Kurti sot, Albin Kurti sot. Unë ballafaqohem me punën, me bagera, me vërfni, me gjithçka. Po. Albin Kurti kryeministër, ai shkon me xhipa, me roje me ato. Hashim Thaçi në atë kohë ka qenë, sa? Ka qenë koka e UÇK-s. Koka. Ndëgjoni. Koka më vëlla prej zot Zotit ai kur u mor. A Xhavit Haliti s'ka marrë pjesë në shtanu, po është një ndër themeluesit e UÇK-s. Po, Xhaviti ka, pet Xhaviti ka nejt jashtë. A mundesh me thon gaz për Xhavit Haliti? Xhaviti ka nejt jashtë vija frontit. A ka pa dikush një vend ku vjen era barot, edhe ku vjen era gjak? E qysh pse, do të thonë me pa tjetër. Po, në Beograd të nejt ajo në Kosovë. Veç o, zotri, ai ka nejt në hotel. A kon në Beograd të nejt, o Rogner, është i Shqipërisë. Rogner. A është i Shqipërisë? Për mu vlerë ka ai që ka njëre barot. Njerëz të maj rrin në hotel Rogner. Po, po njëre ma me amerikan. Njëre ma është ai që rrin vit frontit. E mirë, çka mendoni ju gaz? Përveç Hashim Thaçit mos me pas shkuar Ramë Bujiçi ka qenë. Unik, a kon vija frontit një nik, kur e ka takimet. Masi po të në mja përmen një. Një nik, ku ke bash vija kryesore e frontit ka qenë një nik, kur takohet me Holbrookin. Me ato tjetrin, me Hillin. Po Hillin, me Christopher Hillin. Po, po më fal, po. E Jo, jo. Hashim Thaçi. Ai ka kaluar edhe, ai ka kaluar edhe në aeroport. O, Hashim Thaçi nuk e ka pas rolin me në vit frontit. Jo de. Hashim Thaçi ka pas rolin Gabim je mu, gaz. Pse njerëzit e kanë bo vetë Hashim Thaçin të madh. Po. Se na shqiptarët menojmë që krerët e UÇK-s paqarë ky me kallash. Jo më rëbu. Jo më s'ka nevojë, e kom. Ti e kom me kallash, po ti krer si. E kom për politikë. Ai ke themelu ti UÇK gaz, edhe të Musa ju. Amerika ja ka lyp. Ju e keni bashku luftës. Kur u themelu UÇK-ja, unë s'e kom dit as çka është. Unë kom Bravo, duartrokitje për gazin. Ju lutem, bravo. Veç ashtu, James Serbin, James Serbin ka qenë njeri më i mençmi në botë në atë kohë. Me Albrightin e me këta du më thonë, ata nuk kanë mujtë e ka këshillu Hashimin. Kur kërkësët kallashi me hi. Po ata kanë nejt me ta... Ka zë ati, ati, ati se ka unë po këdhesh. Unë e kallzoj këtina, e ky e din mirë. Hashim Thaçi ka nejt... Si unë e ti në konë që që kaq. Hashim Thaçi... Për ta. Ata kanë qenë... Ata kanë qenë kry. Unë vetë jem anku, në shumë raste, se ka thonë për shembull zënje që ka thonë një tasuj, ta bojmë veterani. Jo, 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 gabim është. Këtu ka gabime, ka mes kësajna, kur është shku astronauti... Po i kanë vy, i ka vy për vota. Kur është shku astronauti në hanë, e ka shit gishtin edhe ka pa tokën, thot ku mizë pesha tokën. Thot atje sa luftat bohen, sa ka këtu. Unë e pe kuptoj. Po pra Hashim Thaçi ka qenë si astronauti kur e ka pa tokën. Pse? Ai nuk ka mujt me ardh mbi frontet me luftu me mu ku jem kon une. Se unë e kum kry detyrën teme me nder. As Jakupi, për shembull. As Jakupi. As Kadria. As Kadria. Kanë qenë kokat. Kush janë kon këta bre mos me luftu? Qysh? Ma gjënë Smajli që zë, të gjë gjë, në t'ja kthej përgjigje. Qa u të kallzoj? Hajde, pse, po. Në t'ja kthej përgjigje. Ma gjënë Smajli ka Ka gozi, ka gozi. Ma gjënë Smajli ka nejt 17 muaj në luftë, ma gjënë po. Smajli. Po, po s'ka luftu me armë kurrë, ka qenë gazetar. U shku, ka flet nëpër shatorra, nëpër familje, ka marrë shënime i Po bre dhe Milaimi thotë qështu. Po, bravo. Po. Ngo, ngo, Maxhuni s'ka luftu kurrë. E vërtetë. Me armë n'dorë s'ka luftu Maxhuni. Një herë, tha, po, dy orë ja ku majt altin vetit, tha se rava në prijës kej sebe, se se të më thonë evo, tha m'ja fut vetin. Domethonë, e ka dy orë, e ka majt vetin, e ka dorëzu. Po, po, do me thonë. Hashim Thaçi, unë nuk jem për me mbrojt Hashim Thaçin, unë jem me mbrojt vlerat e luftës. Ta mbrojmë vlerën tonë, unë e jo, ti, jo, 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 se Serbia, jo, Serbia jo, jo. faleminderit kur ka thonë... Vlera e luftës është e kryme. Ka thonë Hitleri, Ajo është në këtë botë kum ble shpiuna me pare, në Kosovë pa pare i kum pas. Ndëgjo, ndëgjo, anë se edhe anglez kanë thonë, edhe anglez kanë për gjermanë. Na e kemi nimu, na jem ka nimu jo, Serbisë me të madhe. Jo, jo, s'ka me Serbinë. Hej, po gaz, një pyetje, a i beson Besnik Darkit dhe James Rubinit? Pyetje kjo e thjeshtë. Unë unë i besoj shumë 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 shumë. Po i beson? Jo ata njerëz politike sa. Ja, ja, po i beson pavarësisë së Kosovës, se amerikanët kanë ndihmu. Ai beson. Bombardu. Prit, prit, ai beson pavarësisë së Kosovës. Bombardime të NATO-s, Besnik Darki ka po. Pak ma qetë lutna. Jo, jo, po, po. Okej, okay, mirë, thashë. Pa po. Ata janë Hajse, po ata janë njerëz politike, ata flasin në aspektin politik. Ata flasin në aspektin politik. Po politika kanë folë kur e kanë bombardu. Drejtësia fol gjuhë tjetër. Ama edhe politika kanë bo edhe kur po, kanë. Po, vlerat e tyne, ndihma e tyne është jetike për neve, se nashta veç edhe 3 ditë ma shumë s'kishim mujt me jetu. Edhe mos me na pas vra serbët, na për ndonjë epidemi e kena pas me shku. Fal, du, se e kam obligative me ndërpre. Mi shumë me vend, po pajtona plotësisht. A mendon ti pas gjithë tyre që i kanë bërë për Kosovën, pa asnjë lloj interesi, Amerika krye me Wesley Clarkin që e ka bombardu që ka qenë i NATO-s në atë kohë dhe Bill Clintoni. Tash pas sa vite lufte pavarësisë, mas pa, domthon pas luftës pavarësia që shpall, mendon që për pare ka shku te Hashim Thaçi u bën aty me mbrojta? Ndëgjo veç pak, ndëgjo veç pak. Hashim Thaçi, luftës shkoi pa pare tash me pare. Ë Jack Smithi hmm? është dërgu kryeprokuror në kohën e kur ka qenë pushtet Donald Trump. Po. Hashim Thaçi është, ju ka ngrit konfirmua këta akuza, është arrestu në kohë kur ka qenë Donald Trump. Ai ka, ata janë amerikanë, amerikanët vazhdimisht me personel e ndihmojnë gjykatën speciale. Nuk mujnë me qenë edhe kundër gjykatës edhe me qenë motori kryesor i gjykatës. Atëherë edhe ata, edhe ata që kanë qenë krye dikur të të, domethënë, institucioneve amerikane, siç është James Rubini edhe Wesley Clarki, Ata janë tash pensionistë, ata i kanë interesat e tyne, ata po, kanë interes, po jo bre se ata në kohën kur ka kur na ka vyt mas shumë të ata porës na kanë mund me bombardu. Ti tash po thu për shkak po, çashtu po do me thon. Po menoj unë. Po që për shkak porëve kanë shku. Unë s'po pajtohna me ty. A di pse? Se unë menoj që s'ka pore që e blin Wesley Clarkin. Ja, po qysh. Jo, unë menoj që më janë 3 miliardë euro, mi thon Wesley Clarkin, ti thuj se Sadria ka luftuar ai ç'thot. Ka blehet me pare, blehet me pak më shumë pare. E vërtet. Po kur është pyetje shteti i Kosovës kur pyetje? Jo, jo, s'ka bëj me shtet, hiç s'ka bëj me shtet. Ato janë çështje të ndara. Që ka dhe 44 milion në Ukraina, 44 milion. Po. Pa ndihmën e Amerikës, 24 orë s'mund i bën rezistencë Rusisë. Një. E dyta, atë kujtohet kur i tha Gjermanisë Amerika, apo rresht.